Zignasi. Ovo se vidi njeri me ta bërme ti do më javë do kjeve ka dhe më. Por me, do shmë konë shumë. Ona e pje bëjqë za më zhjerë. Kjeve ka 10.000, 20 vetë. Vërë shqiptar, hajnë ashtu 10 veta. Që ko kamera. Ona nuk raj, nuk kena fokte. Fokte kena. Nuk raj. Halo? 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 100.000 të mesin t'yje, bo. Një banes të bërë. Krejt ka 10.000 euro. Every one of us. Are you sure? Një miliard për qënë. Një miliard për qënë. O, nëminuaj shatë në mësonajsë. Po, shfarë nëminuaj, pra dhe Badiova nëminuaj se këka me fitu. Të veqë e nëminuaj thotë. Më mirë, se gjynave nëminuaj. Më mirë, dhe të mjerë, sa zë... Valoj, nuk e dhe ashto për nëminim. Jo, se ka thonë të zërë. Jo, vërë, që jo, jo, që delë një kërë delë një otë, më zërëtani dhe vërëton për një, vesh për tjera.